Shikues të televizionit Skanner, rikthehemi së bashku në Commodity. Si gjithmonë do të shohim zhvillimet kryesore që kanë shoqëruar tregun e mallrave dhe lëndëve të para gjatë javës kaluar, e cila nga ana financiare nisi në datën 23 prill dhe u mbyll në datën 27 prill. Gjatë javës kaluar, çmimet e naftës kanë ndryshuar minimalisht, por megjithatë një mbështetje konstante po i gjejnë nga tensionet gjeopolitike dhe nga kërkesa e shëndosh. Në anën tjetër, metalet e çmuara kanë vijuar tendencën në rënje për shkak se investitorët kanë preferuar asetet me risk, siç janë aksionet. Nafta bruto amerikane ka publikuar humbje javore modeste për shkak të lajmeve kontradiktore që janë publikuar gjatë javës. Përkohësisht, nafta bruto preku edhe nivelin më të lartë që nga nëntori vitit 2014. Siç mund ta shohim bashkë edhe në grafik, nafta bruto amerikane ka patur një tendencë në rritje në dy sesionet e para të javës, ka rënë kështu në mesjavë dhe ka rifituar deri diku vlera ditën e enjte për të rënë sërish në sesionin e fundit. Kjo ka ndodhur për shkak të rënies së prodhimit në Venezuelë, mundësive për rikthimin e sanksioneve ndaj Iranit dhe kërkesës së forte në anën tjetër, rritja e kostove të huamarrjes në SBA dhe pritshmëritë për një rritje tjetër të prodhimit në ekonominë më të madhe në botë shtuan presionin mbi çmimet. Yieldi i obligacioneve 10 vjeçare amerikane u rrit drejt nivelit 3%, një nivel që në të kaluarën ka shkaktuar një shitje masive të aksioneve, bonove dhe lëndëve të para. Gjithashtu, ky zhvillim në tregje vjen në një moment kur Arabia Saudite ka deklaruar se synon çmime prej $100 për fuqi. Megjithatë, pavarësisht rënies, tregu i naftës vijon të mbështetet në mënyrë të veçantë nga rritja e kërkesës në Azi. Gjatë vitit të kaluar, ndërkohë çmimet janë rritur me rreth 25% falë marrëveshjes së OPEC dhe Rusisë për të ulur prodhimin me 1.8 milion fuqi në ditë. Një presion i shtuar për çmimet vjen nga sanksionet amerikane ndaj Venezuelës, Rusisë dhe Iranit, që janë prodhues të rëndësishëm të naftës. Investitorët po tregojnë të kujdesshëm pasi SBA do të vendosë deri më datë 12 maj nëse do të rikthejë ose jo sanksionet ndaj Iranit. Referuar të dhënave, aktiviteti i shpim-kërkimit në SBA u rrit në nivelin më të lartë në 3 vitet e fundit, që sugjeron një rritje të prodhimit në të ardhmen afatshkurtër. Në sesionin e së martes, nafta bruto amerikane i kaloi përkohësisht edhe nivelin teknik të $75 për fuqi. Analistët presin që furnizimi i tregut të jetë i kufizuar për shkak të mundësive që Shtetet e Bashkuara të rikthejnë sanksionet ndaj Iranit në një kohë që OPEC vijon me uljen e prodhimit. Sipas analistëve, arsyeja kryesore që po mbështet çmimet është rritja e mundësive që SBA të rikthejë sanksionet ndaj Iranit, pasi dyshohet se nuk e ka respektuar marrëveshjen për armët bërthamore të arritur në vitin 2015. Që nga mesi vitit 2016, prodhimi amerikan është rritur në 10.59 milion fuqi në ditë, duke kaluar kështu Arabinë Saudite. Si rezultati kësaj, nafta amerikane po e rrit prezencën në tregjet globale, duke filluar nga Europa dhe deri në Azi. Ndërkohë të mërkurën, rritja e rezervave të karburanteve në SBA dhe prodhimit kanë ushtruar presion mbi çmimet. Por pavarësisht rënies që sipas tregtarëve vjen edhe për shkak të tërheqjes së fitimeve, analistët mendojnë se periudha e mbi furnizimit të tregut që filloi në vitin 2014 tashmë ka përfunduar për shkak të uljes së prodhimit nga OPEC dhe kërkesa e fortë. Nafta bruto amerikane filloi javën me një çmim prej $68.38 për fuqi, ndërsa të premten u mbyll në $68.1 për fuqi. Rënja javore ka qenë e lehtë me 0.41% dhe çmimi mesatar javor ishte $68.18. Në anën tjetër, nafta Brent e Londrës ka publikuar fitime për të tretën javë me radhë për shkak të tensioneve në linjën e mesme, por edhe pasi një pjesë e madhe e naftës së lindjes së mesme ka si destinacion kryesor Europën. E shohim bashkë në grafik, nafta Brent e Londrës fitimet më të mëdha i ka regjistruar në fillimin e javës në 2 sesionet e para, ndërsa ka rënë ndjeshëm ditën e mërkurë. Në vijim tendenca ka qenë rritje të lehtë dhe që nga niveli më i ulët për këtë vit i regjistruar në muajin shkurt, nafta Brent është rritur me rreth 20%. Shqetësimeve që kanë të bëjnë me furnizimin, sidomos nga Venezuela dhe lindja e mesme, dhe kërkesa e fortë sidomos kanë mbështetur benchmarkun evropian të naftës. Prodhimi në Venezuelë, që është një vend antar i OPEC, ka rënë me 1.5 milion fuqi në ditë, nga 2.5 milion fuqi që ka qenë më parë për shkak të tensioneve politike, ekonomike në vendin e Amerikës Latine. Kompania amerikane e naftës Chevron ka evakuuar drejtuesit kryesor nga Venezuela pasi 2 prej punojësve të saj u burgosën për shkak të një kontrate të diskutueshme me kompaninë shtetërore. Rënja e prodhimit nga Venezuela vjen në një kohë të kërkesës së fortë dhe tensioneve në linjën e mesme. Analistët kështu mendojnë se çmimet mund të rriten dhe më tej nëse SBA do të rivendosë sanksionet ndaj Iranit në muajin maj, që gjithashtu është një vend antar i OPEC.
Ndërkohë, referuar të dhënave zyrtare, rezervat në SBA u rritën me 2.2 milion fuqi gjatë javës që u mbyll me 20 prill, në totalin e 429.74 milion fuqive. Gjithashtu dhe prodhimi u rrit me 46.000 fuqi gjatë së njëjtës periudhë në totalin e 10.59 milion fuqive në ditë. Që nga mesi vitit 2016, prodhimi i naftës në SBA është rritur me rreth 1/4. Për shkak të rritjes së prodhimit në SBA, disa analistë sugjerojnë se rritja e çmimeve me 20% që nga muaji i shkurt mund të jetë deri diku e egzageruar. Në sesionin e fundit të javës, nafta Brent ka ndryshuar minimalisht për shkak të lajmeve kontradiktore në këtë treg. Analistët mendojnë se çmimet do të vijojnë të gjejnë një mbështetje nga mundësitë për çrregullimin e tregut, sidomos nga lindja e mesme nëse SBA do të tërhiqet nga marrëveshja bërthamore me Iranin. Gjatë muajit prill, nafta Brent ka fituar rreth 6% të vlerës dhe shqetësimet për uljen e furnizimit të tregut global janë shtuar pas përshkallëzimit të situatës ekonomike dhe politike në Venezuelë, që është përballur me një rënje prej 40% të prodhimit të naftës gjatë 2 viteve të fundit. Nafta Brent e Londrës e filloi javën në nivelin $74.06 për fuqi dhe mbylli javën ditën e premte në një nivel praktikisht më të lartë në $74.64. Çmimi mesatar javor ka qenë $74.34 për fuqi në rritje të lehtë me 0.78%. Edhe nafta brute e Shangajt ka vijuar tendencën në rritje duke publikuar fitime për të tretën javë me radhë. Dhe shohim bashkë në grafik, nafta është rritur nga hëna deri ditën e mërkurë, ka rënë në sesionin e ditës së enjte dhe ka rifituar vlerë në sesionin e fundit të javës. Nafta brute e Shangajt e nisi sesionin e parë të javës në 436.3 yuan dhe mbylli javën në 442.5 yuan ose $69.85 për fuqi. Çmimi mesatar i tregtimit të naftës brute të Shangajt ishte 440.46 yuan në rritje me 1.42%. Do vijojmë më tej, gazi natyror ka vijuar tendencën në rritje duke publikuar fitime për të 10-ën javë me radhë. Njëkohësisht gazi që tregtohet në bursën e New Yorkut ka prekur nivelin më të lartë në 11 javët e fundit për shkak se të dhënat e publikuara treguan një rënje të rezervave gjatë muajit prill. Për këtë arsye, rezervat totale rezultuan 29% më të ulta se mesatarja e kësaj periudhe. Kompanitë asnjëherë nuk kanë tërhequr gaz nga magazinat për 3 javë me radhë gjatë prillit, që nga viti 1994 kur filluan të regjistroheshin këto të dhëna. Megjithatë, në vijim, analistët parashikojnë se tendenca e çmimeve të gazit mund të jetë në rënje, për shkak se temperaturat pritet të jenë normale për këtë periudhë të vitit. Sipas meteorologëve, gjatë 2 javëve në vijim, temperaturat parashikohet të jenë të ngrohta, dhe për këtë arsye, analistët e Reuters parashikojnë se kërkesa në SBA do të bjerë në 2.06 miliard metër kub gaz gjatë javës që sapo ka filluar. Në anën tjetër, prodhimi parashikohet në rreth 2.23 miliard metër kub gaz, ndërkohë në Europë, çmimet e gazit kanë regjistruar një rënje të lehtë për shkak të temperaturave të ngrohta, që nënkupton një kërkesë më të ulët për gaz. Në anën tjetër, furnizimi i tregut britanik me gaz parashikohet të kalojë kërkesën për shkak të flukseve të larta nga Norvegjia. Sesioni ditës së hënë ka filluar me një çmim prej $2.776 për milion njësi termale britanike dhe shëmbyllur ditën e premte në nivelin $2.811 për milion njësi termale britanike. Por gjatë javës kaluar, gazi natyror pati një çmim mesatar prej $2.802 në rritje me 1.59% krahasuar me javën paraardhëse. Ndërkohë, metalet e çmora janë rikthyer humbjeve gjatë javës kaluar pas 2 javësh në rritje, largimi i tensioneve gjeopolitike, sidomos në gadishullin korean, dhe fitimet 3 mujore të kontratave kanë bërë që investitorët të largohen nga asetet e sigurta siç është ari. Metali i verdh ka publikuar humbjet më të mëdha javore në 4 javët e fundit. Gjithsesi, siç mund ta shohim, ari është karakterizuar edhe nga paqëndrueshmëria gjatë javës që lan pas. Zakonisht ari regjistron rënje kur nuk ka tensione politike dhe financiare, pasi investitorët rikthehen tek asetet me risk siç janë aksionet. Në sesionin e fundit të javës, ari është rritur lehtë për shkak të rënjes së yieldit të obligacioneve 10 vjeçare amerikane, poshtë nivelit të 3%. Por samiti i zhvilluar mes Koresë së Veriut dhe Koresë së Jugut ka bërë që investitorët të largohen nga asetet e sigurta. Analistët mendojnë se në të ardhmen një kombinim mes zhvlerësimit të dollarit amerikan dhe rënjes së yieldit të obligacioneve poshtë 3% mund të ofrojë një mbështetje për arin dhe metalet e tjera të çmura. Zakonisht rritja e yieldit të bonove amerikane rrit presionin mbi arin, pasi e bën më pak tërheqës për investitorët. Në rritjen e çmimeve në sesionet e fundit të javës ka ndikuar dhe zhvlerësimi i dollarit amerikan përballë monedhave kryesore ndërkombëtare. Gjatë takimit të zhvilluar të premten, liderët e Koresë së Veriut dhe Koresë së Jugut u angazhuan për të mbyllur plotësisht aktivitetin e armëve bërthamore në gadishull.
Ky është një lehtësim i madh për investitorët pasi vetëm disa muaj më parë në Gadishull rrezikonte të shpërthente lufta, por sot Moon dhe Kim kanë folur për paqen. Korea e Veriut dhe ajo e Jugut do të firmosin këtë vit traktatin e paqes, që jep fund zyrtarisht konfliktit të armatosur mes dy vendeve. Në ditën e hënë arja ka nisur javën në $1334.72 për oncë dhe e ka mbyllur në $1321.89. Çmimi mesatar i tregtimit të arit ka qëndruar në $1325.12 për oncë, në rënje me 0.96%. Në kategorinë e metaleve të çmuara, argjendi ka publikuar humbjet më të mëdha në përqindje. Dobësia e argjendit vijon pavarësisht vlerësimit të dollarit amerikan përballë shportës me monedat kryesore ndërkombëtare. Siç mund ta shohim dhe në grafik, argjendi ka publikuar humbje në shumicën e sesioneve të javës së kaluar, por pavarësisht kësaj, analistët mendojnë se në vijim tendenca mund të jetë në rritje për shkak të çmimit të ulët dhe të dhënave të publikuara në Kinë, që treguan një rritje të konsiderueshme të importeve gjatë vitit 2017. Referuar të dhënave zyrtare, importet e Kinës u rritën me 270% gjatë vitit 2017 për shkak të lehtësive që ka ofruar qeveria në këtë vend. Rreth 65% e totalit është importuar nga India. Gjatë vitit të kaluar, importet e argjendit nga Kina u rritën në 5.677 ton nga 2.974 ton në vitin 2016. Për shkak se argjendi ka rënë poshtë niveli teknik të $16.6 për fuqi dhe për shkak të pritshmërive për një kërkesë të fortë, analistët shprehin se tashmë mund të jetë një mundësi e mirë për të blerë këto metal. Edhe Banka Botërore në një raport të publikuar parashikon se çmimet e lëndëve të para minerare do të rriten më shumë se vlerësimet paraprake. Në hapje të sesionit ditën e hënë, argjendi kuotoi për $17.11 për oncë, edhe në sesionin e së premtes u mbyll java në nivelin $16.49 për oncë, duke rënë kështu edhe poshtë nivelit teknik të $16.5. Çmimi mesatar i argjendit ka qenë $16.64 për oncë, në rënje të konsiderueshme me 3.59% krahasuar me javën paraardhëse. Edhe platini ka publikuar humbje gjatë javës kaluar duke i dhënë fund dy javëve me radhë në rritje. Në këtë mënyrë platini është larguar edhe më tej nga niveli prej $1.000 për oncë. Në rënjen e çmimit të këtij metali kanë ndikuar të dhënat e publikuara mbi të gjitha në shitjen e automjeteve në Kinë dhe në Europë. Në Kinë në fakt është vënë re një rënje e përgjithshme e shitjes së automjeteve gjatë tremujorit të parë të këtij viti, ndërsa në Europë, pavarësisht se shitjen e makinave kanë regjistruar rritje, ato me naftë kanë vijuar tendencën në rënje. Platini është shumë i ndjeshëm ndaj këtyre të dhënave pasi përdoret në katalizatorët e automjeteve me naftë. Edhe në SBA, shitjet e automjeteve u ngadalsuan gjatë prillit, por në vijim analistët parashikojnë një tendencë në rritje. Megjithatë, në sesionin e fundit të javës, platini ka rikuperuar një pjesë të vogël të humbjeve për shkak të zhvlerësimit të dollarit amerikan. Ndërkohë, sipas një raporti në JP Morgan, minjerat e platinit në Afrikën e Jugut i ngjajnë një oligopoli dhe aktualisht po rrisen prodhimin pavarësisht rënies së çmimeve. Për këtë arsye, banka shpreh jo shumë optimiste për ecurinë e çmimeve të platinit deri në vitin 2020. Në ditën e hënë, platini ka filluar javën me një çmim për $922.5 për oncë dhe ka mbyllur javën ditën e premte në nivelin $910.74 për oncë. Çmimi mesatar javor i platinit ka qenë $914.71 për oncë, në rënje me 1.27%. Do të shohim tani ecurinë e lëndëve të para bujësore që kanë shfaqur një performancë mikse gjatë javës kaluar. Nisim me kafen, e cila është rikthyer fitimeve pas disa javësh në rënje. Kafeja është rritur në shumicën e sesioneve të javës së kaluar, por megjithatë kemi përjashtuar ditën e mërkurë që ka regjistruar një rënje të lehtë të çmimeve. Rritja e çmimeve është ndikuar nga zhvlerësimi i dollarit amerikan përballë monedhave kryesore ndërkombëtare, por edhe nga të dhënat që treguan një rënje të eksporteve të kafes nga Uganda me hapin më të shpejt në 18 muajt e fundit. Megjithatë, pritshmëritë për një prodhim rekord në Brazil, që është prodhuesi më i madh në botë, kanë kufizuar fitimet sidomos të kafes arabike. Që nga mesi i vitit të kaluar, spekulatorët kanë rritur bastet në bursën e New Yorkut, pavarësisht se çmimi është poshtë kostos së prodhimit për fermerët. Kështu dita e hënë ka nisur me një çmim për 109.2 cent për pound, dhe të premten është mbyllur në 113.4 cent për pound. Rritja javore ka qenë e konsiderueshme me 3.85% dhe çmimi mesatar javor ka arritur nivelin e 111.35 cent për pound. Ndërkohë edhe gruri që tregtohet në bursën e Parisit është rikthyer fitimeve pas 2 javësh në rënje, siç mund ta shohim bashkë edhe nga grafiku. Gruri është treguar i qëndrueshëm në pjesën e parë të javës, ndërsa nga sesioni ditës së mërkurë deri të premten ka realizuar rritje të herpashershme.
Çmimet e grurit janë mbështetur edhe nga pritshmëritë të korrat në Rusi gjatë këtij sezoni do të jenë më të ulta nëse bëjmë një krahasim me sezonin e kaluar. Sipas Reuters, prodhimi i grurit në Rusi do të bjerë me rreth 9% gjatë sezonit 2017-2018 për shkak se rreshqet e dëborës dhe i ftohti mendohet se i kanë dëmtuar të mbjellat. Në anën tjetër, ka patur lajme se Kanadaja do të rrisë prodhimin gjatë këtij sezoni, që kanë kufizuar deri diku fitimet. Kontratat futures të grurit në bursën e Parisit e kanë nisur javën në 163 euro për ton dhe mbyllën javën në 166,25 euro për ton. Çmimi mesatar javor rezultoi në 164,5 euro, në rritje me 1,99% krahasuar me javën paraardhëse. Në anën tjetër, sheqeri që tregtohet në bursën e New Yorkut ka vjuar tendencën në rënje duke publikuar humbje kështu për të 9-ën javë me radhë. E shohim dhe në grafik, tendenca ka qenë kryesisht në rënje, përjashtuar këtu vetëm sesionin e ditës së enjte dhe të premte ku kemi realizuar një rritje shumë të lehtë dhe kjo ka ardhur kryesisht për shkak të dobësimit të dollarit amerikan. Në këtë mënyrë sheqeri ka rënë në nivelin më të ulët disa vjeçar për shkak të zhvlerësimit të monedhës braziliane reale dhe shqetësimeve të vazhdueshme për mbi furnizimin e tregut. Për këtë arsye në mbyllje të javës sheqeri ka prekur nivelin më të ulët që nga shtatori i vitit 2015. Brazili është prodhuesi dhe eksportuesi më i madh në botë i sheqerit dhe një rënje e monedhës vendase arrit fitimet për eksportuesit pasi mallrat tregtohen në dollar amerikan. Edhe parashikimet për rritje të prodhimit në Indi dhe Tajland kanë shtuar presionin mbi sheqerin. Dita hënë ka nisur me një çmim për 11,64 cent për pound, ndërsa të premten sheqeri e mbylli javën në 11,22 cent për pound. Rënja javore ka qenë e konsiderueshme me 3,61%, ndërsa çmimi mesatar javor ka prekur nivelin 11,17 cent për pound. Pambuku ndërkohë ka publikuar humbje modeste gjatë javës kaluar, por njëkohësisht është karakterizuar nga paqëndrueshmëria. Siç mund ta shohim bashkë në grafik, Pambuku ka publikuar humbje deri në sesionin e ditës së mërkurë dhe më pas ka pësuar një tendencë në rritje. Rritja në sesionet e fundit të javës është ndikuar nga dobësimi i dollarit amerikan dhe nga moti i thatë në Teksas, që është rajoni më i madh prodhues i pambukut në SBA. Analistët do të vjojnë të jenë të fokusuar në të dhënat mbi prodhimin, por edhe tek parashikimet për motin. Në sesionin e së hënës, pambuku e nisi javën në 85,47 cent për pound, ndërsa të premten ra në 85,33 cent për pound. Çmimi mesatar i pambukut për javën e kaluar ishte 84,33 cent për pound, në rënje të lehtë me 0,16% krahasuar me javën paraardhëse. Kemi kaluar në pjesën e dytë të commodity për të parë më në detaje çurinë e çmimeve të lëndëve të para dhe metaleve të çmora kryesore dhe për të komentuar çurinë e tyre. Gjatë javës së kaluar, nafta bruto amerikane ka rënë lehtë, ndërsa nafta Brent e Londrës ka publikuar fitime ndikuar kryesisht nga tensionet në linjën e mesme. Rritja e kostove të uamarrjes në SBA dhe pritshmëritë për një rritje tjetër të prodhimit në ekonominë më të madhe në botë e shtuan presionin mbi çmimet. Yieldi i obligacioneve 10 vjeçare amerikane u rrit drejt nivelit 3%, një nivel që në të shkuarën ka shkaktuar një shitje masive të aksioneve, bonove dhe lëndëve të para. Gjithashtu, ky zhvillim në tregje vijon në një moment kur Arabia Saudite ka deklaruar se synon çmime prej $100 për fuqi. Megjithatë, pavarësisht rënies, tregu i naftës vijon të mbështetet në mënyrë të veçantë nga rritja e kërkesës në Azi. Gjatë vitit e kaluar, ndërkohë çmimet janë rritur me rreth 25% fal marrëveshjes së OPEC dhe Rusisë për të ulur prodhimin me 1,8 milion fuqi në ditë. Një presion i shtuar për çmimet vjen nga sanksionet amerikane ndaj Venezuelës, Rusisë dhe Iranit që janë prodhues të rëndësishëm të naftës. Investitorët po tregojnë të kujdesshëm pasi SBA do të vendosë deri me 12 maj nëse do të rikthejë ose jo sanksionet ndaj Iranit. Rifruar të dhënave, aktiviteti i shpim kërkimit në SBA u rrit në nivelin më të lartë në 3 vitet e fundit, që sugjeron një rritje të prodhimit në të ardhmen në afat shkurtër. Që nga mesi vitit 2016, prodhimi amerikan është rritur në 10,59 milion fuqi në ditë, duke kaluar Arabinë Saudite. Si rezultati i kësaj, nafta amerikane po e rrit prezencën në tregjet globale duke filluar nga Europa dhe deri në Azi. Nafta Brent, ndërkohë, që nga niveli më i ulët për këtë vit regjistruar në shkurt, është rritur me rreth 20%. Prodhimi në Venezuelë, që është një vend antar i OPEC, ka rënë në 1,5 milion fuqi në ditë, nga 2,5 milion fuqi që ka qenë më parë për shkak të tensioneve ekonomike dhe politike në vendin e Amerikës Latine.
Kompania amerikane e naftës Chevron ka evakuar drejtuesit kryesor nga Venezuela pasi 2 prej punonjësve të saj u burgosën për shkak të një kontrate të diskutueshme me kompaninë shtetërore. Analistët mendojnë se çmimet mund të rriten dhe më tej nëse SBA do të rivendosë sanksione ndaj Iranit në muajin maj, që gjithashtu është një vend antar i OPEC. Ndërkohë, referuar të dhënave zyrtare, rezervat në SBA u rritën me 2.2 milion fuqi gjatë javës që mbyll me 20 prill. Gjithashtu dhe prodhimi u rrit me 46.000 fuqi gjatë të njëjtës periudhë në totalin e 10.59 milion fuqive në ditë. Ndërkaq, metalet e çmuara janë rikthyer humbjeve pas 2 javësh në rritje për shkak të largimit të tensioneve politike, sidomos në gadishullin korean dhe fitimeve 3 mujore të korporatave. Ka bërë kjo që investitorët e largohen nga asetet e sigurta siç është ari. Zakonisht ari regjistron rënje kur nuk ka tensione politike dhe financiare, pasi investitorët rikthehen tek asetet me risk siç janë aksionet. Ari ka gjetur një mbështetje të lehtë për shkak të rënies së jellit të obligacioneve 10 vjeçare amerikane, poshtë nivelit 3%. Por samiti i zhvilluar mes Koresë së Veriut dhe Koresë së Jugut ka bërë që investitorët të largohen nga asetet e sigurta. Gjatë takimit të zhvilluar të premten, liderët e Koresë së Veriut dhe Koresë së Jugut u angazhuan për të mbyllur plotësisht aktivitetin e armëve bërthamore në Gadishull. Ky është një lehtësim i madh për investitorët, pasi vetëm disa muaj më parë në Gadishull rrezikonte të shpërthente lufta. Korea e Veriut dhe ajo e Jugut do të firmosin këtë vit traktatin e paqes, që i jep fund zyrtarisht konfliktit të armatosur mes dy vendeve. Analistët mendojnë se në të ardhmen një kombinim mes vlerësimit të dollarit amerikan dhe rënies së jellit të obligacioneve poshtë 3% mund të ofrojnë një mbështetje për arin dhe për metalet e tjera të çmuara. Në kategorinë e metaleve të çmuara, Argjendi ka publikuar humbjet më të mëdha. Dobësia e Televizion, pavarësisht vlerësimit të dollarit amerikan përballë shportës me monedat kryesore ndërkombëtare. Ka qenë gjithçka e përgatitur edhe për këtë puntat të Commodity, si gjithmonë do të takohemi të hënën e ardhshme në të njëjtën orë. Ju falenderoj që na keni ndjekur, bashkë do të ndajemi këtu. Mirupafshim.